muaj Ramazanit, muaj në të cilin ndodhet nata më e madhe e vitit. Nuk ka natë në histori njërzore më të madhe se sa nata e kadrit. Kjo për shkak se Allahu i madhëruar i zbriti njerëzimit një libër i cili është udhëzues për ta dhe rrugë e lumturisë si në të botë ashtu edhe në botën tjetër. Për të arsye, që të kuran zbritin në të natë të madhe, të bekuar, Allahu subhanu të ala i dha sa një vlerë. Zbriti për të natë një sure, e cila edhe pse e vogël në numërin e ajeteve të saj, por me qartësin e fjales a Allahu të madhëruar. Zoti i gjësis në dha në një tablo të vërtetë, të madhështis dhe vlerës së madhe që ka kjo natë. Inna enzallahu fi lejlet il kader. Ne zbritim kuranin në natën e kadrit. Wa ma edrake me lejlet il kader. Dhe nga mësove ti, apo a e diti me të vërtet se të shësh nata e kadrit, se kush është vlerë e saj, se kush është madhështia e saj, se kush është pozita e saj, lejlet il kaderi khajru min alfi shahrë. Nata e kadrit është më e mirë dhe ka më shumë vlerë se sa 1000 muaj së bashku, normalisht në, në të cilët nuk ndodhet nata e kadrit. Tanazzalu al-mala'ikatu wa ruha fi ruhu fiha bi'izni rabbihim min kulli amr. Nat në të cilën la me lajtë të zbresin, bashkë me ta dhe Gjibrili a.s. Me urdhra nga Zoti për të zbatuar edhe për të realizuar. Salamun hi e hatta, matële il fegjër edhe kjo natë shpache që të si në agim. Për të natë të madhe për Allahu Subhanu Ta'ala, zbritit të suret cilat do të letëzohet deri në ditën e kiametit. Dhe në të suret nga të regojne nga vlerat e të sajnate. Së pari, në të natë zbritit Kurani. Dhe ku shedi vlerën e kuranit, ku këton vlerën që ju dhaqë sajnate. Së dyti në të natë, zbresin me lajket dhe zbret edhe gjibrili. Dhe Allahu subhanu ta'ala e përmendi Gjibrilin në rejtë pas me lajkeve, duke qenë se i është prej me lajkeve, por e përmendi në mënyrët veçant me emër për të të vlerën e dhe rëndë pozitin e Gjibrilit të Allahu subhanu hua ta'ala. Dhe gjithashtu, thotë Allahu azzu o gjelë, zbresin me urdhra, pra kjo është një natë në të cilën bëhen të sartimet e Allahu subhanu ta'ala, si që dhvi shpidimi më vonë. Salamun hia, dhe të jonatë shpashe dhe qetë, hatta më të le il fegjër, deri në, në agim. Profeti Muhammed a.s. në hadithet e ti të regonë, Më në kam e lejlet e lë qadri, imanën u ehti sabën, u fira lehu me të qaddëm min dhëmbi, a i cili falet natën e qadrit, me besim të të Allahu i madhuruar, dhe me shpresë në shpërblimin e ti, do t'i falen më qatët e kaluara. Allahu Azza wa Jalla i dhartë umetit nga mirësia dhe dhuntia e tij të natë të madhe, adhurimin e të cilin ka vlerën e adhurimit të 1000 muajve, në të cilët nuk ndodhet nata e Kadrit. Edhe pse ky umet pra ka një, një gjatësi, pra mosha e njerëzve është e shkurtër në krahasim me umetet e tjera, e si rrëdhoi dhe mundësia e tyre për të bërë akoma dhe më shumë vepra të mira është më e Allahu subhanu të alen rabujaria e ti i dhe i nuk i bën pa dretësi askujt, i dhartë ti umeti një natë e cila adhurimin e të cilin ka, në të cilën pra ka vlerën e një mi muajve. Dhe kjo në rabujaria e ti dhe dhuntia e ti subhanu hua ta'ala. Kjo është një natë pra në të cilën. Allahu azze o gjel pra me madhështin e ti zbriti kuranin dhe e bëri të begat kritikisht për të arsye